si shënoi gjatë vitit të kaluar një rritje të konsiderueshme të rasteve të dhunës në familje, kryesisht të vajzave dhe grave, nga partnerët dhe bashkëshortët e tyre. Në mbledhjen e këshillit bashkiak që u zhvillua të martën, u raportua lidhur me parandalimin e dhunës me bazë gjinore. Mehmet Xhaferaj, nga Drejtoria e Shërbimit Social në Bashkinë Durrës, në raportin që mbajti përpara këshilltarëve, shpjegoi se si funksionon mekanizmi institucionit vendor në bashkëpunim me të gjitha institucionet e tjera në nivel lokal me rastet. Për menaxhimin e rasteve të dhunës në familje është një qasje multisektoriale apo dhe të mbrojtjes së fëmijëve. Dhe në këto raste ne ofruam shërbimi ligjor, linje telefonike dhe këshillimi psikologjik. Të gjitha këto fabulohen nga Bashkia Durrës, për këtë vit i kemi në proces tenderimi, por ndërkohë kemi dhe partneritetin me organizatën të cilat na mbështesin në menaxhimin e rasteve, puna jonë nuk është e vetëm, është sigurisht në parjetërit të mbush në organizatat e shoqërisë civil dhe aktor të rëndësishëm si që janë Njësia Kujdesit Shëndetësor Vendor, Policia, Zyra Arsimore Vendore, Zyra Regjionale e Punësimit dhe shumë struktura tjera të rëndësishme në Bashkinë e Durrës. Xhaferaj shpjegoi se Bashkia Durrës në qendrën e saj ofron shërbime për rastet. Ka planifikuar fondin prej 50.143.000 lekë, por kjo është fond për funksionimin e qendrave që ofron shërbime të kujdesit shoqëror. Jo qendra ditore e të moshuarve, jo shtëpia e foshnjës, po qendra në të cilat zbatohen këto programe, që punohet me këto gra. Sipas saj, rreth 300 kërkesa për urdhra mbrojtëse janë lëshuar vetëm gjatë vitit të kaluar në Durrës. Lidhur me numrin e rasteve të dhunës në familje që referohet vitit 2023, unë tani këtu për momentin si shifër eksakte se kam, po janë mbi 300 raste që kanë marrë urdhra mbrojtje. Jo të gjithë rastet e urdhrave të mbrojtjes, të themi ne që kanë nevojë për menaxhim dhe për t'i ofruar një sër shërbime. Shpeshherë rasti ka gjetur zgjidhjen për shkurorzimi largohet, diku jeton me prindrit, diku largohet jashtë shtetit. Nëse do të marrim se sa raste ju është ofruar shërbime, sigurisht të gjitha rastet që kanë pas nevojë për shërbime, ne kemi referuar ku ka pas nevojë për shërbime të kujdesit shëndetësor. Problematike si pasaj mbetet çështja e sigurisë për rastet që bëjnë denoncimet. Vlerësimit mbindet grupi teknik ndërsektorial me përfaqësuesin që unë thash, në raste jo çdo rast dhune në familje ka nevojë për punësi. Dikush është i punësuar, jo çdo rast ka nevojë për strehim, por mund të jetë shumë emergjente problemi i sigurisë. Dhe ne kur kemi raste të tilla që kërcënohet siguria e gruas, sigurisht bashkëpunojmë mbushtë me policinë dhe i kërkojmë një monitorim ose i mbajmë më gjatë rastin derisa të strehohet në një qendër që ofron shërbime më afatgjata.